Një 22 vjeqar është arestuar nga shorbimet e policis në Tiran. Rigel Smema banuas në Arban u kap në flagrans pasi sektori traficive në policinë e Tiranës ka marrë informacion për një shtetas të armatosor. Gjatë kontrolit fizik që ju bëtë rjut, uniformat blu i gjetë një armë zjarë i pistolet me krëhër e municion luftarak. Gjithashtu ushtruan kontrole edhe në banese në Rigels Smemës, ku policia gjeti dhe sekuestroj sa si municioni luftarak si dhe fara të dyshuara kanabise. Iriu dyshohet se armën e zjarit e kishte për të shitor. Shërbimet e policis viojnë punën për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale.